Nëse shkolle mesme profesionale, hapësira që i kemi dhe paralele që i kemi formuar janë nga 34 nxënës, kështu që nuk ka hapësir për me organizu mësim me prani fizike dhe me usiguru njëkohësisht edhe distanca e nxënësve. Shkolla Maria Kiris Klodovska është njëra nga shumë shkollat në vend të cilat kanë mbi 30 nxënës në një klasë. Numri i madh i nxënësve dhe hapësirat e pakta pamundsojnë realizimin e procesit arsimor në shkolla, nën masa kundër COVID-19. Drejtori Blerim Nebiu thotë se në kushte të këtilla, mësimi në shkolla mund të bëhet nën formulën me rotacion. Një javë në shkollë të vinë nxënësit e vitit të parë dhe të dytë, javën që vjen të vitit të tretë dhe të katërt, java nga shtëpia të zhvillohet me mësim online. Që të bëhet kombinimi i paraleleve, për shembull, në qoftë se janë 4 vite, vitet e para dhe vitet e dyta, të ndryshohet me vitet e treta, vitet e katërta, çdo javë apo në dy javë. Kështu që me pas një kombinim të mësimit, edhe fizik, edhe kombinimit të mësimit në distancë. Thotë se pa problem mund të realizojnë mësimin praktik, sepse laboratorët i kanë të mëdha e kurse klasat ndahen në dy grupe. Ne si shkollë profesionale, pasi që kemi edhe mësim praktik, për këtë çështje pa pas një pengesë ne mund të realizojmë mësimin me prani fizike, për shkak se në hapësirat tona, në laboratorat që i kemi, janë me hapësirë goxha të madhe dhe njëkohësisht kur zhvillohet mësimin praktik, janë gjysma e paraleles prezente. Rikthimi i nxënësve në shkolla është njëri nga opsionet se si mund të organizohet procesi arsimor nga shtatori. Edhe pse një muaj na ndaj nga fillimi i vitit shkollor, Biroja e Arsimit dhe Shkencës ende nuk ka përpiluar plan program për asnjërin model. Për mësimin në distancë është përpiluar koncept, jo zyrtarisht thuhet se viti shkollor do të fillojë në distancë dhe nga muaji tetor.